Numri i madh i qenë vendacak në rrugët e qytetit të Durrësit shumë herë ka paraqitur problem për qytetarët. Madje ka pasur edhe plot raste kur qenë kanë sulmuar njerëzit. Qenë që janë në rrugëve i gjejmë në përlagje e rrugë të populluara ku midis njerëzve lëvizin lirshëm dhe bën shkak i një kafshimi të mundshëm. Qytetarët e pyetur për kamerën e televizionit tonë u shprehën se ky është një problem shqetësues veçanërisht për fëmijët, duke u kthyer në vatër infektimi. Sidomos për kalamajt është shumë problem. Shumë problem është. Edhe këy ndjek. Jo më larg se 14 ditë, ja këy që rri këtu tonë. I kalamajt vogël. Po ne jeti pa hangër, pa ashtu, pa detyrimisht ai çfarë do bëj? Po këy është mall, po të shohësh sa që janë, i ka zënë zgjebja, i ka zënë që ata duhet të mbyllësh automatikisht, janë smunje gjallë. Ka shumë qen ende cak, qen gjithë Argentinës. Një nga vithimet që ka qenë gruaja ime, që ka unë. Plus që i lasë e ti kam bleje, vizite këtë doktorat me pare, ke infermerat me mjekim, si në lagje, si në ambulancë, si në poliklinik, në spital po me pare. Zonja e cila ka qenë prej sulmit të qenit, tha se ka më shumë se 2 muaj dhe akoma plaga në këmbë i shkakton dhimbje. Kam 2 muaj sa, 27 gusht, e halam dhe më. Hanga që më ka hangë qëri këtu, ka hangë Volga. Nuk e kam nga të smutu hec rrugës të dy me burin tim, kapi më mrapa. Nuk është ditën në tete gjusë mjesit. Po shoshim për plajsh. Rashë priher, brum priher. E mos ishte kjo unë zëjsh angrejt ma. Qytetari thot gjithashtu se i është drejtuar bashkis për këtë problem, për nuk ka marë zgjidhje. Bom më kërkesën ankimin bashki. I drejtu mi letra kryetares bashkis. Edhe për jihim a 7 ditës. Lidhe me problemi që ngrini ju, e kemi drejtu organet e veterinaris, sektore veterinaris. Deri vetëm gjatë muajit korrit dhe muajit gusht, 200 e sa vet, po të shkosh marrë evidencën e spitali, 200 e sa vet kanë kafshuar qenë. Atëherë çin do bashkia më tepër don kujdeset për njerëzit apo të kujdeset për qenë? Çështja që në vend acak është një tjetër problematikë e qytetit bregdetar që nuk po gjen zgjidhje.